Ok, kalojmë në Lezhë, aty ku dy kolegët e mi, dy miqtë e mi, Anëri dhe Logarit thonë që mund të jetë një ose të gjithë themi, por ajo që diskutuam së fundi, një garë hedhshme mes dhe mund të ketë garë nëse në disa qytete diçka vijon të jetë ende vijon të jetë të kemi një tablo të qartë në Lezhë, në Shkodër, disa qytete tjera ende nuk kemi tablo të qartë dhe për të na plotësuar këtë tablo kemi kolegen Sara Dëmushi. Sara, atëherë ti je në tjetër KZAZ, nuk je njëtë në KZAZ, qëfar të rejesh kemi nga Lezhë, si është rezultati dhe në këtë momente sa ku ti janë votuar? Të përshëndes, unë aktualisht janë pozicionuar në KZAZ numër 13, ku deri në këtë momente janë në numruar 6 kuti nga Njësia Blinisht, dhe se përket rezultateve, deri në këtë momente kryeson në kandidati Partisë Socialiste për Bashkinë e Lezhës, zoti Pierre Ndreu, me 832 vota, ndërsa Pashk Gjoni, cili është kandidati Koalicionit Bashk, fitojnë për Bashkinë e Lezhës, deri në këtë momente në këtë KZAZ ka arritur të siguroj 562 vota. Sa i përket bashkisë së Lezhës në tërsi, pasi në këtë bashki janë dy KZAZ ku po vijon normalisht procesi i numrimit të votave, bëhet me dije se në fakt kryesues është pikërisht zoti Pashk Gjoni nga koalicioni Bashk Fitojmë me 1575 vota, e thënë ndryshe në përqindje me 53.52%, ndërsa Pierre Ndreu aktualisht ka arritur të siguroj 1368 vota, e thënë në përqindje 46.28%. Ndërsa se përket do doja të ndalësha një erë gjithashtu edhe në bashkin e Kurbinit, ku deri në këto momente janë numruar 3 qëndra votimin nga 74 në total, dhe kryeson Partia Socialiste, pra kandidatja për bashkin e Kurbinit, zonja Majlinda Cara, e cila ka arritur të siguroj 507 vota, ndërsa Behar Haxhiu ka arritur të siguroj 463 vota. Ndërsa se përket bashkisë së Mirëditës, deri në këtë moment e kryeson Albert Mëlyshi, kandidati koalicionit Bashk Fitoj me 1428 vota të siguruara deri në këtë moment, ndërsa Ndrejt Sëdedaj ka arritur të siguroj 1316 vota. Në këtë moment do doja të ofroja dhe pamje të drejtë për drejta nga KZAZ-ja numër 13 ku unë ndodhem aktualisht, ndërkohë nga ana tjetër për të ndjekur procesin e numrimit ndodhet edhe kandidati i koalicionit Bashk Fitoj zoti Pashk Gjoni, i cili është duke ndjekur nga afër këtë moment të pikërisht të numrimit të votave. Nëse mund është i marrësh i përëndësim zotit Pashk Gjoni, nëse ke mundësi gjithmonë të t'i afrosh dhe t'i marrësh një koment për rezultatin. Do të merja një përëndësim. Jemi në transmitim të drejt për drejt, do doja një koment, jeni kryesues dhe në këtë moment, si po ju duke rezultatit. Jemi live për Euro News Albania. Jemi në transmitim të drejt për drejt. Po. Si po ju duket procesi i numrimit? Vazhdon numrimi. A pasur problematika? Nuk shoh ndonjë problem. Nuk shoh ndonjë problem. Jeni kryesues takte deri në këtë moment. Sa shpresë keni që të jeni edhe fitues? Po fituesin. Fitues do jem. Shifit rezultati, në komunat tjere pa hapuna, mirë duket. Këtë mirë. E vërtet, ndërsa në KZAZ numër 12 është duke ndjekur nga afër procesin e numrimit të votave kandidati i Partisë Socialiste, i cili është në fakt në garë për të marrë mandatin e dytë në krye të bashkisë së Lezhës, zoti Pierre Ndreu, ku gjatë ditës së sotme ne kemi pasur mundësi kishim edhe një komunikim të drejtë për drejtë lidhur me procesin, po ashtu nga ana tjetër edhe për akuzat që kanë pasur kundërshtarët e tij politik. Kjo është edhe një herë doja të ofroja përmes pamjeve të drejtë për drejta edhe atmosferën në fakt në KZAZ numër 13 në Lezhë, ku gjatë ditës së sotme ka nisur rreth orës 12 për të vijuar më pas, nuk ka pasur problematika edhe gjatë procesit të numrimit, po ashtu vlen të theksohet se edhe gjatë procesit të votimit gjatë ditës së sotme, qarku i Lezhës nuk ka pasur problematika lidhur me vijueshmërinë e këtij procesi, mbetet për të parë në vijim se si do të shkojnë edhe rezultatet, pasi deri në këtë moment e kemi raportuar
bashkëpunuar për rezultatet deri në këtë orë që ne jemi duke bashkëbiseduar së bashku nga Lezhë në KZZ numër 13. Okay, Sara, shumë faleminderit edhe një herë për këtë raportim, kërkojmë të reja të tjera, kërkojmë një herë linjën.